Mos ja ha hakun punëtorit. Mos ja ha hakun punëtorit. Paguja hakun dhe jepja hakun punëtorit. Pejgamberi alayhis salam ka thonë, pa u terë djersa e punëtorit, paguja hakin. Çfarë feje të madhe kemi. E ke marrë një punëtor. Hala pa u terë ndirsa e ti, paguja hakin. Po ata që nuk japin hakun me një javë, javanojnë hakun punëtorit. Çka thonë ata? Mos ja ha hakun punëtorit, se kime mbet ditën e kiametit pa sevape. Dhe e fundit, kuku për mua e për ty, nëse e ke pru punën, dikush mu anku të Allahu për ty. Kuku e kuku për mua e për ty, nëse e ke pru punën, dikush natën i ka qu durt, ka thonë ja Rabbi, unë nuk kam derë tjetër pas teje. Filonin ka ranë qafë ja Rabbi, Zotin Hanale, ja Allah, ti e që mu mbron, ti hakin tem të ti pelipi ja Rabbi. Kuku nëse e ke pru vetën këtë gjendje, nuk ka perde dhe penges mes ati që është bozullum edhe Allahut. Edhe nëse nuk është ai musliman, edhe ai personi i tretë, nëse nuk është musliman, e ke bozullum, mirë për ty.